Nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet. Do ndalemi sot tek dy çështje të rëndësishme. Do të flasim fillimisht për luftimet në jug të Libanit, të cilat kanë arritur edhe kulmin teksa ushtria izraelite ka kryer dhe operacione toksore dhe sulme ajrore ndaj Hezbollahut. Në pjesën e dytë do të flasim edhe për zhvillimet e fundit midis Kosovës dhe Serbisë. Njemi në seri, rikthehemi. Luftimet në jug të Libanit kanë arritur kulmin teksa ushtria izraelite ka kryer operacione toksore dhe sulme ajrore ndaj Hezbollahut. Të paktën 60 luftarë të Hezbollahut janë vrarë sipas Izraelit, ndërsa rreth 200 shënjestra përfshirë infrastrukturën ushtarake dhe depot armëve janë goditur në territorin libanez në 24 orë të fundit. IDF gjithashtu njoftoi se ka bombarduar selina inteligjencës së Hezbollahut pranë Beirutit. Në një lëvizje të rrezikshme, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu po konsultohet me administratën Biden për një përgjigje të ashpër ndaj një sulmi raketor iranian të martëm. Presidenti Biden konfirmoi se po diskutohen mundësitë për pastisjen e objekteve të naftës në Iran, duke shënuar një përshkallëzim të mundshëm në rajon. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë së Libanit raportoi një numër të frikshëm viktimash, 1974 të vdekur, përfshirë 127 fëmijë, vetëm në vitet e fundit në konfliktin me Izraelin. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto dy çështje të rëndësishme kemi ftuar zotin Blerim Cana. Zotin Cana, faleminderit që më mua sot. Faleminderit për ftesën, Cana. Zotit Cana, e do doja të nisja me insertin që sa po dëgjuam së bashku dhe pyetja ime është se si ndikojnë dhe operacionet e IDF-s në Hezbollahut në situatën që po ndodh tashmë në jug të Libanit? Po, shiqo, Gricelda, tani në qofë se ne shofim edhe gjithmonë së bashku me historikun e konfliktit, e që nuk është i sotshëm apo i këti shekulli, faktikisht po e vrem që Izraeli thjesht e ka një farë çështje të ekzistencës së saj, por shkak se vetë ata që të cilat i merë, por edhe sulmet të cilat i bëna e tregojnë atë. Çka po sulmon Izraeli? Izraeli u dëgjuan për shembull ato qendrat e inteligjencës, apo pika ku dyshohet që mund të ketë ndonjë sistem nuklear, pikat e armatimit, por çka po ndodh pastaj me organizatat si Hamas, si e tjera, zakonisht janë të vendosura në podrume të objekteve civile dhe gjithmonë po vije një farë kërkesë nga ana e Izraelit që civilet të i lirojnë.